Habitsa Zanguri. Napoleoni ishte shqiptar, e kishte mbiemrin Kolgjeri, fliste shqip me burrat. I ftuar në një emision, Sazanguri tha se Picasso dhe Napoleoni ishin shqiptar. Jan Marais, aktori i madh francez, është me origjinë klefte nga Athina, është çam. Picasso me prindër nga Çamëria, Napoleon me prindër të ardhur nga Mani, tha me së tjerash ai. Ndërkohë, gjatë intervistës, ai argumentoi se pse Napoleon ishte shqiptar. Sipas tij, familja e tij ishte larguar në vitin 1308 dhe kishte pasur mbiemrin Kolgjeri. Ai foli edhe për një takim me arbëreshët, ku kishte munguar për kthyerja dhe sipas së cilit ishte folur në gjuhën arbëreshe. Kam kuptuar që Epiri dhe Mani janë dy krajina të njëjtë. Andej nga është Napoleon Bonaparte, më erdhi një shkres nga Edmond Haginasto, që e kishte lexuar vetë, ku i shpjegoi Ramiz Alis që kanë ikur nga Shqipëria në 1308. Familja e tij kishte mbiemër Kolgjeri, ikën në Man. Stërnipi i Napoleonit do të vinte mbret në 1914 në Shqipëri, tha ai. Ndërkohë, në një postim në Facebook, Sazanguri shkruan: "Ja dhe te të tjera për Napoleon Bonapartin si bir shqiptar dhe mendoj se boll, nëse nuk bindeni ka edhe njëherë sa kaq. Përse duhet të njohim të mëdhenjtë tan, do ta themi herë tjetër." Në një takim të djalit të Napoleonit me arbëreshët, mungoi përkthyesi dhe sekretarja i kërkoi që të anulloj takimi. "Jo, do të bëhet," ja ktheu djali perandorit dhe takimi u krye në gjuhën arbëreshe. Një stërnip i Napoleonit ishte pretendent për mbret apo princ në vitin 1914 me të drejtën si person i derës së dal nga arbëria. Në situata të vështira, Napoleoni, si Aleksandri i Madh apo si Kemal Ataturku, shfrynte në një gjuhë tjetër. Ajo shqiponja e artë që Napoleoni e mba në gjitë tregon se ai është zemër shqiptari. Para 10 vjetëve, një revistë zvicerane shkruante për Bonaparten me titull Shqiptari që na prishi rendin kushtetues. E din tan bota që Napoleon kishte mbiemrin e par Kalmiri, që u kthye në pjesë Miri Bonaparte për të kujtuar zonën fisnike nga vinte. Truprojat e tij personale flitnin shqip. Gatishulli i lirik është quajtur për herë të fundit i liri nga Napoleon Kalmiri, pra Bonaparte, kur ai ishte mbreti i Francës, për të cilën kërkoi e planifikoi që së bashku me Bushatliun e Alipashës ta ribënte, por nuk e la nga planet ruse dhe perandoria danubiane, si dhe ajo turke, dhe pas tyre fshihej dora e fuqisë tjetër të madhe në atë kohë, siç ishte Britania. Shpreja e famshme e Napoleon Kalmirit, pra Bonapartit, ishte: "Kur flas me gra, flas frëngjisht, por kur flas me burra, flas shqip."